Punë e ronë e taksistit jara. Që 10 minuta jam tu e prit i farë çike. Shumë edhe pa rejnë, qetë me prite. Dështon takimi. Pret, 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 s'ta qelë telefonin, veç të thirrë. Që 10 minuta jam tu prit që të bacë. S'lun kurgjo. Ishalla s'më ka rrejt. Që ty ko ka A je taksist? Po, a ke lyp taksi bre bacë? Po. Hajde bo që jem. A që ty ja? Po, vëlla une, ju kum thirë. Po, t'ja, a pe sheh taksisti grave? Oj, ty bre bacë, nuk e vrejta mirë. Ko, ko, që 10 minuta bacë jam që të... Ti kur s'e sheh, e re që tash kur e sheh mu? Lidhu qashtu bre bacë se... Valla e kishe s'da me dalë hiq? Jo, jam dalë vëlla më të. Shka ishim shefat e mas... Mas asaj ka qu be bacë? Une... Keshtu tut që s'po del hiq edhe... Pa rejnë bacë jam shumë. Po ty be bacë edhe nxet, thash ti energjia. Vallaj, edhe ty në tarë zhek, bacë, kuj kam i ardhë mo? Se ti vëllajnë ka ke vesh edhe trash. E, na pletë që është të bacë e kimë. Tutna që po ftofna, se jo për diçka. Po bre bacë, jo hale me kone atë hiqet. Po de, po. Ty po të vje zheg, a? Ty be jo, tash mirë, se kjerë ka ka fthaj. A, ta kom shu klimën. Kime nirth. Po tutna që kime nirth. E kom rru dohonin, marova bacë. Pasha zotin. Qysh po kalon ti me shnejt, mirë? Mirë, faleminderit bacë. Sheqer. Sheqer bacë jem. Ka tash, veç drejt, a? Po, veç drejt unë e tregoj. O kry bacë. Faleminderit. Heq kur qa. Qëra çka pa tham, unë jam taksist i ri jam veç me mu ke me ka përqy mirë. Allah po shihet bacë, shumë pritem fillim, po, se ty be, ty të kum thirë ty që je pak i më shumë, se ty be këty në ftrive, së mejt m'ju besu. Pse? Shumë po ngucin. Po taksistat, a? Po, vëllajnë bacë. Ju krejt krejt, ama gjysa, ama Po jo vëllaj bacë, me të thonë drejtën edhe nuk po kanë faj. Faj pak është te ju femnat. Se po provokoni. Qëre që je dalë bacë, krejt hall. Tani ai po, taksisti i banë së të tozi i ri qeni. Nxet, vëllajnë bacë, se tash mu vesh me jakë në s'mona. E vëlla nxet bacë, po tani fjalë t'i lshojnë djemt. A ke po, po provokoni ullës, tani ata fiq, fiu, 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 të fishllojnë. Ty be bacë, unë një të mire kam, që veshna, që veshna, veshna për veti, për me provoku nuk veshna. Po i për veti bacë, po tani. Ama edhe sytë s'munëm janë alë kërkujt. Po shkojnë, ta së janë bacë, fort, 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 fort. Tani... Qërë shka bëtë thërë baci? Nuk është faji veç te taksistat. Faji pak është edhe te femnat. Një dreq i sharpi jashtit një farë çike, hini që të, nuk rrike rahat, ama në sheke radin, ama dhe s'ke cigaren, a mi qilke gjamat, rri bre bacë tash se e kom bletë shtrajt kitë vredun, atin. Po. Edhe, i shkan vesh holle vredunja, në miniq, hej, dy gisht pantoll, se s'tren jarani, dy gisht. Leje që provokojke, po mi qitë ke kam që kam bacë. Për mi, ha, u, këto. Edhe, jom habit të e këqyrë, veç kërkon pa vetin, në trotuar, thash, ke shturo nara. E, tha, a gjo, thash, he, tha, ka dalë asë do me na qitë nara. Thash, ndesh mes me qitë nara, thash, uli kam puh qiko. Të merë, valla bacë. Nuk janë, thash, kam, mi qitë kam, mi moskë, thash, kam, për kam o veni pusht. E, po provokojnë vallaj, bacë, ka s'po ka. Vallaj bacë, thëmë shyqyr që si jena krejt njësoj, se ku me di që shësh bo këto. A je martune t'ja? Po, vëlla bacë, jam e fejune. E fejune, a? Po. Shka të punon fjajeri? Ty ve punon ndërtimtari. E, ma za ma keq. Por e paska se teshat e paska shtrejta. Qonë të nguqi. Ty be vet i bëj bajt, se me prit ato ku me dit. Allah hile, vetë po thu. Po. E, ka ke zoja. Shka punon bre bas ti? Veç kamer mi kam si zoj. Që që? Veç rri. A që është të po thu bëhat parja? Ka po të vinë bas pi qiellit, a? Jo, pas. E sjell zoti, e sjell, a, e sjell zoti. Qyre riski, kur ta bë zoti risk, bas, nasip, ratë me ko të vinë paret. Ja, të zobis. Pa punu, e që vinë ka herë, ma mi bas që tu. Se i kam bakshesh një baxhanak, mi ka dhonë. Nashta s'vje mërzime, s'pas në heq. Ku, ku Winston e pi bas, me si pas ke pare, më ma pas blej pa qitë. Sa kon keq? Po dojmë bac, po më vjen keq, po unë as nuk një as. Ani, ani bac. Po shoh zotin bac qështu. Allah ile bac me dvetë. Por në bac. Ka po shkon këtë vakt bre bac? Po dojmë bac, mos me trajt, po shkoj me nxoni peshk. Peshk? Po. Në këtë vakt, a? Allah, në këtë vakt nxinen peshqet e mirë bac. No. Po s'ka bre peshq këne as ujas. Edhe se pas ka të farë spremet me veti hiq, rrjet ju, kufen me u ju. Mos ja bë gajlen ti bac. U dicen ju, grepin a, ki grepin bac? Po, grepin e kam. Nashta i zë edhe kështu me dorë, dikush është specialist. E po tash bac, a i nxo me dorë, a me grep, ajo punë e jemja, kryesore a peshkun e nxo. Ja, bravo të koft ty. Peshkja është Zvicrana, Gjermana, Angleza. Zvicran. Si ty be këta të Zvicrësh? Ma të mirë, po, kanë pare ma shumë. E, peshqit e Zvicrës i livdojnë. Edhe thojnë bac si peshqit janë të shnet shumë. Me hangër peshk, dy herë, tri herë në ditë, për sy janë të mirë. A po të bje shpesh me zo peshqi? Vallai bac, shpesh jo, amo her her. A, mirë, bac, mirë, se peshqit, që tash është vala peshqi. Janar pi jashtë i kanë prumë. Korrikje gusht, veç vlojnë peshqit, kush mund me zonë, shkat mund me zonë, zenë. Mirë vallaj, bac, mirë shumë. Veç drejt, ha? Po, bac, në drejt. Drejt e në gojt peshkit kom me t'çu, bac. Ja taksist ma të mirë ti, bac, nuk ke zatet. Valla ku he mirë, bre, bac. Po, bren. Allah të kishme rona i shi se na mytë edhe në shumë nxehtë. Po dhe në zhege. Ai ty kur po të vje zheg, qështu hëllë që shje dalë, po unë me këto tesha, edhe donet i kom vesh, bac, se strej. Po vje marre me kallzu, po edhe donet i kam vesh. Allah i bac që shko ke vesh të inshallah zotit ronë se shumë nxehtë. Rauma bro myti, bac. Veç në rije me, me hi, me një herë më kap mjedisi. Tre do të me hec. Pa i bac, pse s'po këqyr të naj mjek, specialist. Si pi bëjshe vjetë bot si jem, ma të kallzoj ty, ja për ta në gjithë kellim ta që ka, ja që ka, ja që atje. Këna që baca se je re, se vallaj si të vish në vjetë mija, keq kemi pas punë, po të kallzoj. Ty be bac, kërkush nuk ta dim pa e provu. Ja vallaj jo, bac. Kur të vijnë vjetë e tua, kanë me na ra fjalët e tua. Pasha zotin po. Që se e meq me ka ke bac. Ai peshk këtë mbau shtella? Po. Në t'i gra punët qenit, në të lidhë armaturaj. Gullash në herë s'pahan, gullash ju. Jo, Stakona në është, pasulin e. Jo, pasulin, po se. Vakti peshqve tash, peshqit, po. që tash flakë shkujnë. Se jam mllafatur, bac. Qërdaj? Vetja, mas kam gruas, fëmijas, s'po kanë me ka me qelë gujen tani. Haj, qështu. Po i tyve... Me klient. S'ki fajas të se thujnë ploko si fëmija. E, bravo, bravo. Vallaj, ti po më kuptojsh. Ki qef me që naj dert, naj hall, me naj kënë. Qa është e Bre bac me të veti shka në ashta pa lidhje, a je i martum të ja? Vallaj, ju, bac, ju, thash porzit që ju. Me të ka përcen që ta me ndim të shpejt. E, valla bacë, edhe ju veç çka s'pi hyp kanë ki taksi. A, ku ku vas me, veç taksistat ma din, shka hikom. Pasha zotin bacë, hypin dat pa kulturë, bre, hej. E ko marrë dit një gru me tre fmi. Një ma qiti për para që kanë prehen më gjuj këtë qeni. Mi kap ke me njaqin e qelca to, a viva, viva, viva. Fmi, ma të halit, e ma kulturë, a kojshin, a bërtitshin. Në vallan më gjuj ke qeni, ma nuk ke pasqyrën. Që ju thejke maja dresh, gruje, nuk ju thejke. Ashtu valla bacë, ka se kish mujt me dënu policia. Kom pagu thejke, o mi mos kom del ke qeni. A su lidhke. E pas kam mësu keq valla. O besa bac, krejt i bona halal, me nxje qova të shpia, Ai, u bona rezo mas paret me s'mja marrë, veç mi qitë pi, pi kerrit. Kur shkoj shpi pe këqyri për mas, i shkan dhini i bëj qenit për mas, një fmi, që atë ma kishën shu pampersin, as se kish pas gjuhë heq aja fare vredunja. Ku, ku, ka i shkon se divi, më të dhinë kerr, e mes me të dhonë llogari, veç taksista jo baba kibas. Brevi keni farere, ku konona jem. Krejt ja bona halal, pasqyrën e qëlke gjomin, ma dredhej ke këpili. Po se të dhihet në kerr, e ta le pampersin që ato, shka s'po bëj ke vaki. Që tonë se kishe zo besti. Tani një ditë pi marrë do gro, ja tha po dal tha, për masta se më në kerri. Që shumë këto hec bac, kur t'ja ka fut tokë, bo, ti shkrum ka arë të kam, të kam, 200 kila i shkam vredunja. Nuk e disha a o dhija pa vjellë vredunja. Hello, shpatikat mi ka bo. Mi mush ja pongat tug, po i vëllej ma shtrajt më ka, më ka bo, me lo kerrin bac, së që më ka pagu. E kur po unë gjithë që si zoja si ti, era parfimit për tonike 50 metra bac. Po i vëlloj, biloj, unë edhe pa pare me të shetit ty i ka hak. Ti zoj, sore çfarë qike? Vëllai bac për moshën që kam, di mi respektu, se prind kam vetë. Eh. Ti më nështë nashta me kom baba jam. Po, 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 po. Për respektin që ma ke po. Gjithë. Vëllai bas. Kam respekt për ty. Që si, si ti klienta, inshallah kam gjithë. Gjithë. Inshallah edhe ti ki gjithë klienta. Qashtu me të dhi për mas. E me ta mush me tokë dej të kamt, inshallah së mbava kimo. Inshallah, vëlla bas, Allahit zëru po. Tash së pithet njeri dil pi kerrit. Kur pe merr klientin, nuk pe din shka shka po të hyp në kerr. Vallai bac me këqyrë edhe halle gat, edhe me i toleru s'bën, se edhe ti me njerë si bën. Me thot del, s'më isha me qitë. E do të synon mi kulturu evlateve. Pas vetë si shko e kulturu në bac. Qysh isha të i grau porke, gërë gruja 40 vjetë. Kish marrë buk me veti, hangshin, e ma më shëntrusha, ma za ma keq, bac. Nuk ish punë e letë me kon taksist hiq. Po që tash ti, veç që si qika treja do me bajtë. Që to ma zoja, era parfim, po mblenë cigare qifti jotë, pije po, tani edhe po lonë bakshishe, bac. Ma hesap pa ka njeri. Që bac, ma nalë mu që tonë? Ja, që baci. Drejte ngojt peshkit. Që të të pret baci ty sot dush. E unë pret që të nëse bën. Po, baci. Sot dush vano, unë taksimetrin ta kom shu, bac. Nashta inshallah nuk u mik. Jo, bac, s'kam ku ikë, si qëto? Ani, bac, jam, që të më kimu, unë nashta flej, se më kuhet gjumi, besë s'kom fjetë gjithë notën. Si flej shumë e vesh tre ka... Ca ka, ka dolëm, ca ka të bac, mes më më tut. Qëto dhe hi direkt. Ani, bac, që të më ki, Allah ile me sik. Jo, bacë, jo. Mirë, ako më maloj ka por, po, po të besoj. Sholla së mikë, bacë. Pasha zotin da me arë, bacë. Nuk da më më rrejt. Hajde, hajde, bacë. Hajde, bacë, jam, bre. Bacë, ma bën hallall se nashta u vanova pak. Vëllai, bacë, as gjumi s'më ka zënë tutë që Nuk po vjen mo, po ka ke fjalës. Ja, valla, bacë, në kur të dho fjalën e moj deri më fund. Vallai, ka ke që i ke mirë. Peshkën e zone, po? Po, bacë, kam edhe një punë që atje. Po. Tani... Me drejt mi gra, ha? Po, veç në drejt. Tash edhe i peshk tjetër. Po. A, një bacë janë? Faleminderit shumë, bacë. Ja, ti. Me taksimetër e ki bas kat, unë argati yti jam. Ka të më thosh, unë e kam me të qu bas. Në të shof zoti me, me zo peshq që gjithë notën, unë e kam me të tenë. Pa u lodhe heqa. Jo, bac. E, për marak, bac. Vallaj, lumi aj fjajer që të paska. Ko ke që i ke mire, e zoja e me tanat mira të zotit. Po kur doni mu martua, bac, a keni me nua, keni po, bo naj plana. Po, ty be, ku me nu mi thirë, miri e brave dhe na e ma bazën, 5.000 euro po m'banë. Ndasëm do mi thirra? Po. Vallaj një tra numër, bac. Pasha zotin, pse bre bac, a i për bre 5.000 euro për këngëtar, të posën shën ato në CD në Youtube, kënën gjithë natën, ranga, ringa, ranga, ringa. Ndryshe është si ato në CD, ndryshe live. Po shka po të vynë bre Naimi që vallaj, nga shka po të tham. Që atje me po në ulle, e thej ullën, s'kam që jam uzatet me to. Nuk dhe me kënu Naimi. Meri ja pet. Dhe dikon kënën, bac, po. Pare, bre, bac, janë 5.000 euro pasha zotin. Qërë shka po të thet baci. 5.000 euro më më thonë, komuna për ta paguj, nuk e marrë Naim Abazin dasëm. Pare, bre, bac, më dhe imen. 5.000 euro më shel punë, bre, bac. Gjinja s'pa kanë buk me hangër. Ti, më që me dho 5.000 euro, shka, pe marrë me hri në dasëm. 5.000 euro, bac, qërë shka po thet baci? 5.000 euro i blenë dy lëpë, baci jem, tomlit të mjel. Dy lëpë 20 vjet i mjel për sabah të pe tomël për tyne. A me hri e brohen e merë një natë kënën që ato, ti merë 5.000 euro, në kësha me mjel Naimi. Ti me gishta në gujë. E, more bac, po një tranu pasha zotin. Pa e disa janë 5.000 euro bac jam. Në Gjermani një vjet me punu së një shparit. Po ti me si, ka ke parelike, po thu po më vinë pisjel zoti, të nejt, kamën me kam, pse jo? Ban me la pare. Qefi paguhet. Vallai bac, këto e kum bo me qef temin, se edhe gjithkush nuk merret. Po, bre bac, po, jo, trejat nuk po ju kuptoj. Mas pari, po fejuhni, po martoni, dasëm, nër 10.000 euro s'ën pështan baca. 5.000 t'i merr Naim Abazi, 15.000. Jo tesha, jam dhoma me rregullum, tha, thash, 20.000 euro. Kur të bohen 6 muj, valla do më ndosë se s'po më pëlqej burri. Hop, kërk. Ku shkun paret në bisht sorës. Vallaj, bac, kishin pas shqiptarët pare, tani pa në kuhen, s'ka, vallaj, kishin pas bërë. 20.000 euro i dasëm mas mrami, S'po më pëlqen, ha? Në shuhe, valla. Po ti që i vjet me thoma dyja, që sa je? Që i vjet? Që një vjet. Ja ke provu një vjet, ja kur. Një vjet edhe nuk pe dja për të pëlqen, unë e mo nuk dija s'pjo kuptoj bac. Na këtu një herë e këna marrë pa po kur bac. Vallaj, në kohë tem se ka po kur, veç u dufke me vetë, qysh duket bre filonja. Unë e temen asë në syret se kum po bac. Kur? Krejt vëna do në syret të bike. Që? Në syret le të njeftimi, që kjo? Kur pa po vallaj bac? Per herë pare kum po, ja kum hjek do vokin, në dhomë edhe ato me dritë shymë. Edhe be pa të bëj, jom plak me ta edhe qështu cullak qysh je ti s'e kom pa. Kush kësha në dhomë, me dritë shumë, sabah u çosha herët, me shku në punë, kulet dekteri në fyt ka, qështu na ka shku jeta. Vallai mbac, se unë jam tash e re, ku unë atëherë pak a shumë e di se gjysh e gjyshja më kanë tregu. Amo tash koha jonë që ardhë ma ndryshe, valla. Vallai ma mot a bo bac. Atëherë ma mirë a ko. Që të baca? Po, bac, që to? E, që baci, ja. Ishalla e zen edhe kitë peshke, ja sheh hajrin. Unë e po pres që të bac. Okej, bac, që të Ani, bac. Me së vënë? Jo, bac, jo, Ani, s'kam qaq punë. Që të jam, unë e kam va. Ka me bo. Që është po shkon këtë dy ajla. He, he, boc, koha sodit. A, s'je vanu shumë. Hajde, boc, jem se. Vëlloj, e zuja bëllishi. Ka tash, bac? Tash Veç drejt, ha? Po, bac. Ani, boc, jem. Tash pi shpis, ha? Po, tash pi shpis. Veç shkon drejt që mu këthy, me tra mu këthy. Ani, boc. Lidhu ka doli. E, qështu boc jem. A u lodhe hiq? Jo, bac. Ma bën hallall se të Ja, mos ta nin ty. Unë e qitë punë e kam boc jem. Tash drejt në shpi. Po. Si që shkojsh ja fut gjumë. Po. Se nuk o kallaj, qëre, ata peshkatarët nuk e kanë letë, nuk është punë e letë. A kam e qu najkun më bac? Jo, bac, faleminderit, për sot u kry. Ani, bac, faleminderit, së dhe piti, Zoti t'dha bereqet. Bac, po du me të thonë edhe diçka, për fol, fund. Fol, bac, jam. Po shoh që koke lazëm për një gru. Vëlloj po, bac, ti pe sheh vetjak jam. Qysh, qa thu me ta gjetën e një, se ty veç të kujshik e kam sa dush. Vëlloj, bac, me të thonë drejtën, pe sheh që kam nevoj, po mas pari kam qef me dit me, me fol me një njeri sigurt, se me bo më m'dalë zoni, që taksisti pa nga mas grave, më mnalet buka gujës. Kush në këtë taksi s'më hyp më bac. Hora zotit bona. E që mën me ma gjetë na jo, jo që i ka dreqin e dini, kini shoqni, nuk ta lon falë. Një bakshish bac, Pa ta dhonë se lon. Jo, bac, bakshish s'ka nevoj, veç unë po ta gjej, veç ke me kon besë, normal. Po. Veç ke kushto me marrveshje. Sa të kushton një bakshish ta jap, bac jam. Ti unë pret që të bac, po. unë ta bi. Veç kur ta bi, që tu qa më ke zavit, po. qa më ke ustu gjithka, me m'i lon falë. Ja, që shka po të baci. Unë jo. ta bin grun. Që tash mund ma bje behera? Po, që tash? Qëre baci, jo që tu. Po edhe 3-4 herë tjera, tani ka dush, veç kryma punën. Veç unë e ti edhe zoti. Kitë punë e kitë sigurt, bac. Ku po thu, në kojshi e ki atë farë gruja? Po. Në s'ka na kanë në bakari, jo. Ja, jo, jo, Naj djala, naj burrë. Ja, kërkon s'e ka, vëllai, vetë është. Që të me prit, bac, unë, a? Po, që të preto, më në vi. Qëre, bac? Këtu zgate dorën. Unë e po t'i bëj hallall, edhe një javë ditë ka me tenë pa pare, ka dush ti. Ki me zonë peshq që gipekin, ki me mush. Faleminderit shumë bac Piti. Ani, bac jem, hajt. Hajt, bac, ishalla, po do zoti, po ta shoh hajrin. E, që ka ka kon ditë me fatë sot more burrë. Po pres bac. S'i dihet kurrë nafakës. Ko me ditë ku kom bo mirë more burrë. Hiç jam burrë i mirë, ka gjej farrenc jam po. Ka herë kur ta do, ta do. Edhe këto dreqët e vogël kanë lidhje. Jo një po t'i gjonë, dy a tri. Ani the ke moment pa pore. Barabar, o vallahi, jo një ditë, po një muj jeni. Këshë, me tho po harxhok shumë kë kerra? Jo, bre burrë. Me 10 litra naftë s'ja nali kurrë. Veç të të ma kryn punën. Ishallah unë jo. Pak e do këtë mirë se maru ka me një temen për 700 unshin. Era tharp t'i vike, era njerës që togët ti që i ke burë. Me në gjithë pret që më bo sabah mi dalë pjargonit. Ja bë këto të rejat parfime, po i vëlloj veç me pa pa ta knoq synin. Sholla ma gjona jo. Po presëm, dhe që tash s'më ka rrejt, këtu e kënej sholla nuk më mashtrën. Më do këqike sinqert. Mërë dhe parfime kum pos dikun, 700 e hongshin. Ta qesë që janë se në të më vjen era mirë. Se kjo bash pa tonë s'ko më mshu sot. Prit hajvan, prit. E, ma dredhi pasha zotin. Vallaj, po më vjen inati jaran. Një kuq kësa të ruha. Me mashtru. Plakin 75 vjetë. Gjithë ditën e ena. Edhe apet ma nguli. Mirë ma ka bo. E, tha jeme, po du qikë të re, po rri more tru se se të rejnë, a i besohet fëmijëve. E, hajvan, he birë, gjithë ditën e shetita, në fund prit se vjen, vjen hamomin. Që tri orë të e prit, vallaj po vjen inati jara. Me ma dredh po vjen inati. 4-5 vene e quva, Nalma qëto, prit qëto, nalma qëto, prit qëto, ma hupi ditën. Apet me më rrejt, as telefoni s'po ma qelë. Farë, mëre. S'i ban hiç numri. E, e birë. Po dalë, e birë. Një fëmi sa të ruha me të mashtru, mirë ma ka bo. Mirë ma ka bo. Prite, prite se vjen. Me punu taksi jaran, shka s'po të bëj ka vaki.